Pavarësisht zhvillimeve të fundit në frontin e djathtë, kryeministri Sali Berisha ka përjashtuar mundësinë e krijimit të një formacioni të ri politik, duke i mshuar faktit se PD-ja është vetëm një me një emër dhe një logo. Jo, ne nuk krijojmë, nuk mund ne ndryshoj kush emrin e. Ne jemi Partia Demokratike, askush s'mund të tjetërsoj demokratëve identitetin dhe trashëgiminë e tyre. Do jetë një përballje me Edi Ramën, me të gjithë potencialet që ka kjo parti. Në takimin e përjavshëm me gazetarët, fokus kryesor i bisedës ishte sërish afera inceneratorve, ku Berisha përsëriti edhe njëherë akuzat kundër kreut të ILD-s Artur Metani. Metani tani duhet largohet se ky është hetimi i shekullit. Duhet të dalë me një anë, të hetojnë, sa i ka njëmi mënyra për të kërcënuar hetuesit, për të kërcënuar prokurorët. Ky është plotësisht i implikuar. Ne kemi kusht largimin e tij. Sipas Berishës, SPAK është vonuar shumë në vendosjen e sekuestros së inceneratorit të Tiranës, duke thënë se kjo u ka kushtuar kryeqytetasve mbi 40 milion euro.